bëa sot. Më vije mirë. Si është, si po përjetohet në Kaliforni kjo rezultati Trumpit, se Kalifornia demokratike me demokratët realisht. Po, kjo është në duket hera fundit që ka votuar për Republikan, ka qenë për Ronald Reagan në vitin 86. Që kryesisht është shtet demokrat, si kurse janë në disa shtete tjera, të cilat zakonisht shkojnë demokrat, ose ke edhe një grup shtetës që janë republikane, dhe mesin 78 shtete që ende nuk janë call, që nuk janë përfunduar që ato de facto e përcaktojnë kush dhe tjetë prezidenti ishe bave, se si pas të gjitha kalkulimeve, statistikave, numrave, duke që është këtimi moshtori Trumpit për sërime në kryet e shtëpit në barë. Si duhet, çfarë duhet mendojmë komunitetit shqiptar? Si ishte sentimenti? Ka përshtypjen që kësaj ere edhe komuniteti shqiptar ishte edhe ande edhe kënde, por në një nuancë do është ta më shumë ka Trump. Por nuk kam dyshim, edhe elektorati shqiptar kryesisht prafërsisht ngjajshëm me këtë amerikan, domethënë vendasit të ndarm, por ne kryesisht shkojmë nga ajo bukurësi, vota që e kemë ma shqiptarët, bazohen, shikohen nga prizmi se si e perceptojnë ata një prezident, se sa cili do t'jetë maj mirë për shqiptarët, më thonë në relacion me shqiptarët me vendin tonë. Dhe kështu ka qenë në të kaluarën, por ma te për besoj që të ciklet e fundit, kemi pa një ndryshim kësisht nga shqiptarët të cilit janë të profiluar janë jemë Amerikanë, që kurse të kanë rasti shumë, që kanë arktu dhe janë amerikanizua në një farë njëre, jo që kanë arru kavim, jo që kanë arrojnë rrëngjë dhe gjitha këto aktivitetet, por me gjitha të e shohin që një prezident amerikan duhet të shikojnë nga prizmi se cili prezident, se cile parti e përfaqëson më mirë interesat e Amerikës, duke filluar ato ekonomike, gjitha tjerat, dhe cili është më i mirë për Amerikën. Dhe kjo dominon, por në dajtën kohë, besoj që realizimi është që çdo prezident i cili është i mirë për Amerikën, pa dyshim që do të jetë i mirë edhe për shqiptarët, edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën, ashtu që kjo është një diçka që besoj ka ndryshuar nga e kaluara që kemi parë, vetëm se si një prezident e tajton që është tonë dhe në atë pikë pamje e mundot e kemë anë votën. Kjo më duket ka ndryshuar pa. Mirë, në politikën e mrenshme, në sidomos në mjekësi, kaq që nuk fitoj Kamala, si doktor